Një 22-vjeçar shqiptar ka humbur jetën ditën e djeshme në Itali, pasi u rrëzua nga një shtyllë e lartë tensioni. 22-vjeçari shqiptar Sami Macukulli, që humbi jetën dje pasi ra nga një lartësi prej rreth 50 metrash në Francia Korta në Itali, teksa ishte duke punuar, kishte bërë plane për martesë. Mediat italiane shkruajnë se Macukulli i kishte premtuar partnerës se do të shkonin të jetonin në një shtëpi të bukur, në Porto Santa Margherita pas martesës. Gati ishte gjithçka për fati e deshit që ëndra e tij të mos realizohej. Jeta e tij ishte me sakrifica, punë dhe pakmitësi. Sami u filloi të punoj me të atin, i cili jeton në lagjen Falconera, por kompania e të cilit është e vendosur në zonën komunale të San Stinos, në lokalitetin La Salut, jo shumë larg restorantit Rotonda në Triestina Bassa. Ndërkohë e oma dhe e fejuara e ti jetoni në Shqipri në zonën e Dibrës.